Pra ka përfunduar gjiro e gjasht e Superligës së Kosovës në futbol, gjitha ndeshjet janë transmituar në kanalet Art Sport në platformën Art Motion, kurse derbi në mes të dritës dhe gjilanit është transmituar si zakonisht të djeleve nga ora 13.30 edhe në televizionin nëmër një në vend klanë Kosova. Do të shojmë detajt kryesore të kësa ndeshje, më pas do të them dhe do të prezentaj mësaferet për pjesën e partë të këti emisioni. Shobani! Derbi i zbet i futbolit Kosovar Drita dhe Gjilani kanë barazuar pa golla në kaadrë të javësit gjasht në Superligën e Kosovës në futbol. Pjesa e paru karakterizua me shumë dërhyrje dhe nërprerje, dhe resa kishte pak raste shënimi për gol. Këto të fundit i krijuan vetëm futbolistët e dritës, që nga minuta 32 deri në dhe të 35-ën rrezikuan 3 herë portierin Enea Kolici. Së pari Hamdin Amani provoi nga distanca, pastaj Xhevdet Shabaj nga gjuhaja e lirë dhe Elir Blaqçori me këtë departim, megjithatë në 3 raste portieri shqiptar mbeti i pamboshtur. Edhe në pjesën e dytë, drita provoj të shënon të gullin e e përsis, por as kjo goditje e astrit Fazliut nuk mboshti të kusht e Ana Morales. Këta të fundit, rastin më të mirë në ndeshe e keshë në minutën e 73, me gjitha të Darko Nikac ishte i pas sukses shumë me këtë tentem. Në anën tjetër, kampioni aktual deri në fund provoj të merte pikët e plota nga derbi, por as kjo bashkëpunimi regjës me Ali Demon, dhe as goditja nga kjo distancë nuk shkua në cakë. Me barazimin u pajtua treneri tyre Ardiano Hije. Nuk më, më mërzit se s'kemi fituar, sepse kemi luajtur mirë, urmirë. Kemi kryuar shumë raste, kemi dominuar ndeshën si pjesë por ashtu dhe në ditën thjesht nuk arritëm të realizonim. Ashtu si kurse kolegu i ti, edhe treneri Gjilanit, Gentian Mezani, u kënaq me një pik. Nuk e ja arritëm do të që të shënonim, por unë mendoj që e, duhet jemi të kënaqur me këtë pik edhe të vazhdojmë për para. Drita me këtë barazim gjendet në pozitën e 2 me 10 pik, një më shumë se Gjilani që gjendet një vend më poshtë. pa tjetër që mungesa e shikuesve në stadion, e ka zbejur jashtë zakoni shumë këtë derbi, shto faktin që ndeshja përhëndoj pak ula 0-0. Si do qoftë, atmosferën e këti derbi do të me të asilën në sport show, do të kemi dhe këtu një derbi, një duel me zdritës dhe gjilanit, do të lasim me këta tëftuar, me neve janë dy kapitenat e skuadrave Ard mirë se irë dhe në sport show, me neve është dhe Ilber Kastrati, mirë se irë dhe, I kemi Diana Toska, tifuze dritës, e dritës, mirësejrë dhe. Arta Aziri, mirësejrë dhe. Mirësejrë dhe. Me neve është edhe ishtë trajneri i dritës, bekemi Sufi, mirësejrë dhe bekem. Mirësejrë dhe. Dhe Arben Zeqiri ishtë futbolisti Gjilanit, mirësejrë dhe bini. Mirësejrë dhe. Pytja parë për Diana, nëse do të tishtin intelektualit sot në stadion, pasi që ju ishit vendës dhe do të kishtë më shumë në atë pjesën e stadionit intelektual. A besën që do tishtë të ndryshë rezultatit dhe pse? Pa tjetër Emanuel që nëse sot do të dominonin do të tifozat në tribunat e, e stadiumit e Gjilanit, do të kishtë një rezultat tjetër sepse entuziasmi edhe tifozëria cila, e cila karakterizohet edhe veqohet në derbin drita Gjilani është ma gjishme edhe sigurisht që ndikon shumë shpesh edhe në rezultatet e lojës. A ishte drita më e mirë sot si ekiparën dhe jeshtë jenë? Uh, ndoshta kjo mungesa e tifozëve në tribunë ndikon edhe në ekipën e dritës, uh, si që tse ka dhe merët, këri valitet është uh, ishpreur uh, theksushëm kështu të them në anën pozitive shumë shpesh, dhe më thonë në ndikimin e rezultateve të paracitit e samat mirë të lojtarve edhe luajtjën e tyre samat, uh, samat dominantën në të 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 në, në stadion. Mirë po, dëthëtë sëdë, me gjithatë edhe Real në kare të rritës, ishën njafë të pregaditër, Uh, po besoj që kishim pas mundësi me qenë uh, ma entuziast në uh, dhe në fitorën, sepse zakonisht njëhen ekipa e intelektualve të cilët edhe uh, e përkrojnë te për uh, klubin e dritës e dim se lojtarët e tyne jënë të apasionuar pas titujve edhe nuk njohin shumë humbi e kështu që kisha dashtë edhe sot me pachat entuziazëm mirë po uh, shkoj si shkoj loja edhe ndoshtë edhe ajo mungesa të them edhe njërët tifozve, po ndikon edhe në energjin që me pasë sa ma te për lojtartë me me pas një lojë sa matë mirë. Arta pa që kanë munguar edhe skiftirat sot në këtë derbi, gjithë mona i rivaliteti mes tifozerive është jashtë zakonisht interesant. Je këna me barazimin, beson se e, mjaftoj për gjilani barazimi sot dhe një pike fituar? E, Fatë këtësisht, koha pandemije që është këtë dita enda aktuale, në thujse në jo vetëm të ne, por në gjitha ashtetet, e bën të vetën edhe mungesa e tifozëris, emocionet direkte që mund me i përretu gjitha ta lojtar nga tifot e adhuruzve të tyre, pa dyshim që do t'i api një vullnën, do shta edhe më të madhë lojtarve të gjilanit, por që, Uh, mund të them që Gjilani si uh, klub ditë të bëjë edhe matë mire, dhe shpresoj shumë që ndeshjet e radhës të jetë uh, më të vullnatëshëm, pse jo të pretendojmë edhe fitore. Nuk të dukën të vullnatëshëm? Jo, sa unë prita. Okej, okay, do të ishen stadion sot nëse nuk do të ishte pandemija? Shkonë zagonisht stadion? Po mund dhe me thanë që nga viti 2000, kur ndoshta janë thy tabut ku shkojnë femrat dhe të shikojnë përdojnë. Gjilani për sotin, ka thy tabut në 2000, të në paramendojnë. Ako ma kemi probleme me këtë në qytetet tjë? Unë e une kam qenë shkollën e mesme në vitin 2000 dhe e ditë që kam shku në atë ko, ndoshta ka pasur edhe maherët që kam shku e kanë djekë, mm. po më po flasë këtë ras për vetën time si tifoze, dhe e, normalisht që përjetimi është krejnë ndryshe kur të jenë mërënda stadiumit. Ardë, që ka më sot për me fitu derbin? Mendoj që kemi bëtë gjitha pregatitit për me fitu derbin, mirë po ajo që po në fush do të thot finalizimi ishte jo në nivelin e duër, sepse kemi kryuar rrasa dhe kemi bërë një ndeshi shumë të mirë, mirë po e, aji, e, goditja e fundit përna mungën të shta dhe kjo ka bërë që mos ta fitojmë derbin, sepse për ndryshe në në tjetër nuk kemi qenë të rezikuar asë njëherë dhe me ndoj që kemi fituar, e kemi merituar fiturën mirë, po e, nga një akështo është futbolin. E keni shpëtuar një gol sigurt sigur momentet e fundit, intervenoj për më pas ju larguat, e larguat edhe e qua topin kornerë, nëse nuk ga bëj. Oh. E, keni pasur disa inter intervenime sot ka me krejt të, të që pojë folim si, si domos momentet e fundit. A duhet jetë Gjilani Knasur me barazim? Ashtu si rodhës, si do mos ka fundi. Tash, është, shefe, loja futbolet i ka ato synimet e vejta dhe gjithmonë para lojës, përgadimin për dishka tjetër dhe ndoshta rrjeda lojës se jelë dishka tjetër. Po, mund ndryshoj. Êshtë të vërtet që kem pas intervenime jo vetë mund, po dhe gjilejtarë tjerë se sepse për atë dhe jemi fush, dikush me bo gole, dikush me mbrojt golin. Mi po gjatë gjat, gjat, gjithë kësaj kohë pa u që ka qenë përshka këtë komtarës, ne jemi përgaditër në maksimumin e mundshumë së bashku me shtabin teknik dhe me grupin e futboliste, shto këtu dhe përkan që ka nga kryesia, drejtar dhe gjithë që rrethojnë klubin e futbolit Gjilani. E kemi bërë përkadijet maksimale për të bëdhë një paracitje sa, sa me dinjitoze dhe, dhe për të marë fritet, fritet e, e kësa ndeshje. Ta është ndeshja shkoj si shkoj, fillimi të akimit në është të pa që e patëm një dominim të letë dikun dhe i ka minuta e letë apo edhe ma shumë, patëm edhe posedimin e topit, pas taj dita na, na, na futi paksa në presion, me, me gjitha të, në pjesës e paru, u konsultuam dhe në, në zhveshtore, arritëm që ti shojmë ato pikat se ndoshta ku po qalojmë dhe dhe besoj që i mbyllëm ato pikat më të forta të dritë të cilat u shprenë në, në, në pjesën e parë. Dhe vetë një si grupë dhe si ekipë për gjithë në deshe e hinë për, hin për, për ta fituar, por desha sotit ishte barazimi dhe besoj që ndoshta të adhështë edhe edhe pilog reali i ndeshës. I Sufi, cilja skodr, ishte më e mirë sëtë? Për atë që po, drita ishte më kërkuse, drita kishte dhe rastet e veta, ndonëse rastet e cilët i pati, nuk ishte në rastet e cilët kishte një organizim, apo kishte një, një, një ide të cilën filonin, po zakonisht prej atyne topave dytë ose prej do një gabimi. Kështë që, Uh, ndoshta edhe posedimi i topit ato të cilën e thatë edhe, edhe dy kapitenat edhe, uh, edhe gjitha ato i bërë drita. Duke i falimdruar rëmëndoj se Gjilani. Gjilani aplikoj një, një mbrojtje shumë tullë edhe një e cila synon kreju në tabeles me një rast, me një gjysëm rast, me gjitha ato investime mëndoj se është pak të kjo ekip edhe pse thash ndoshta, ndoshta uh, jënë dy ekipet të cilat aplikojnë fazën e mbrojtjes dhe erë zahonisht mirë. Në këtë rast, drita ishte aja që i bënte kërkimet për të goli, po ato të cilën e tha dhe ardi, ajo faza e fundit, faza e tretë ishte, më ndoj se ishte zbet, nuk arinin të dëgjinin dhe të koridora apo të finalizonin. Në përgjithësi, në që fse është një derbi i cili, më ndoj se ka hup shkëllqimin. Për arsye? Arsyet janë pandemia dhe mos, mos prezenca e tifozve. Për shkak se kemi këto të më zgabofshë e janë tri... Po të fosë nuk lujnë futbol? Jo, është ësht, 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 diçka jo, ësht, tjetër, Emanuel... Jo, se ka se... posë shumë shpesh, jo, kur tuk... ka posë shumë shikusë, rezultati ka qenë jo. 0 me 0 me 3 rastin krejtë ndeshja. Jo, jo, pikrisht këtu dhe ishtarë në dërlita dy bëjt dy krasime. Okay. Për dire se janë prezent të fosë futët një loj presionit të klojtartë. është një prezent se presionit kështu që lojtartë e kanë shumë fështirë të dalin nga aspekti psikologjikë. Ndo nëse mos prezenca e tyne unë e prita që të ketë më shumë kualitet, përshka këse shpaloset i tërë potenciali i kualitetit të cilën e kanë. Në këto tri derbi nuk e kina po, dhe me thunë prap është prezent. Në të kaluarën kër është prezent tifozeria, pa më vërësishtë është ekipë, musafer, atëherë, apo, apo synimi për që fare e kanë ekipet e cilën e kanë pas, ka bo që jen, të jenë të ngurta, mës të jenë të qeta. Kështë që tashë Përsi të mos në këtë ndeshje, në bost këtë këtujnë e potencialit, në bost uh, grupit të cilën e ka, dhe drita dhe gjilani, në bost investimeve të cilat e ka pas, prita një loj me mëritëm më atë malë. Nuk ishte rritëm, kishte shumë dërprerje, uh, kishte edhe gabime në, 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 në formulimin a aksioneve, pas po që drita kërkojnë të uh, shumë harkime, anash ku kishte ishte vetëm kastrioti me tre lojtarë gjilanit e cilët gjdo duen në ajrë fitonin. Pse ka shumë presion start sezonit, apo ndoshta përshka këtë rivalitet? A, rivaliteti është është okay. aje prezenca maja madhe dhe përshka këse kur të lutë këtë derbi, më më dhej se nuk shikot tabela, shikot ajo 90 dhe të minutë që i cili është. Okay. A, tjetra që dhe shtë atë thëmë është që Gjilani... Do të kemë edhe rastet, veqëvesh, po, do të lasë. Gjilani mboni për shtypje vetëm e dytë me inkuadrimin e Edisonit. Në Po, bëri një dëshirë matë madhe, kishte një kërkes, po është interesant se nuk zgjati shumë. Pa po, mërse është një litarë i ri, po është dëshira ati ishte të, të, të kryoj raste, po ekipa tjetër që të qëndrën shumë brapa. Më dhunë, asë një litarë fazës sulmit, apo fazës, fazës... ti për barazim Gjilani? Pikrisht, Gjilani ishte këpët e kry i formum për një barazim. Bile, bile, pashtë dhe minutat e fundit sa o vrejke për televizion, kërkesat të lejtarë të regoshin se dhe sa minuta ka lojshtes, dhe sa minuta... Po e pashtë, masat Ilberi ato që e tha, mas dy ave, një gjilan, shumë të lodhën. Ku, në, si të mësë në këtë fazë, i bën mirë ekipës, se ka pushim, Pregaditër që është zakonisht mirë, pa më vazhështë drita ka posë dy ndeshje, ndeshje në ndeshje më zga po mërkurën, ndërsa sot ka posë lehen tjetër, ndërsa dy javë ka posë gjilani automatikisht të pregadit në ndeshje. Dëmë thonë, është shumë e, apsire madhe, shumë është kom, tjeshtë komod një derbi të pregaditësh, po kur të vjenë, e pa më nësot nuk të regoj. Për gjitha ato investimet, në gjysëm rast, një rritari sulmus, një, një kaqë edhaj, një gabim, më se Teknikisht shumë ka aty taj rasti, minutën e 75 dhe 5, një përseptim i gabim të vetë, në tonë se ishdo ashtë të shfridzohet, përshka këse në qëfë se luftën të i për një ja, rastë, nuk e shfridzohet, nuk e shfridzohet, nuk po, e shfridzohet, po, atëherë, nuk mund të shpresësh, tjetra është që drita prapë vazhdoj, edhe pse sul, me një litar të cilën e patë në sëllë, me një kaqë, ishdo ashtë pak, pak të ndryshoj, zavendësimet të cilat të bënën, më ndoj së bënën kokë më kokë, nuk u bo avansimi dritës në fazën e sulmit, për shkak se uh, në qëfë dënë të fiton lojën, ti do të ndryshosh edhe në skem, për edhe në, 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 në mesfëshor. Pam zavendësimin e bujarit me mëzgabov me vucaj, po. edhe nuk pam që fotën alternativat sulmit. Dhe më thonë, edhe gjevdeti u zavendësu me ajzeraj, betimi me, me ata, kështë që... Me alidemen. Po, kry për kry. Nuk po. pash një dëshira, po një trysnimat madhe, po është një, një skemë e cila filloj, një skemë më baraj të dy ekipet. Beni, luajti i Gjilani për barazim? <coughs> Këtu është nështë mena me na të që regu ma mirë me të qëfar qëllimi kanë hy. Me gjitha të të si, si rodhin ndeshja ashtu, në mendoj okay, që Gjilani pysim? dë duj... Jo, absolutisht jo, e, e spikoha edhe ma herët, gjatë gjithë kësaj pauze, jemi përgaditë për ta marë maksimumin e kësaj ndeshje. Maksimumin e kësaj ndeshje ka qenë qen fitore dhe tripikët, jo veç këto. Okay. Por edhe më herët, ne kur e kemi luajtur derbin, edhe më herët Gjilani gjithmonë ka hyrë me synimet për ta fituar derbin. Tash e Ceka dhe për Riceku prap, loja sjell të papritura, loja sjell situata të ndëshme, por absolutisht Gjilani deri sa un jam këtu, këto vite që i kam kalua, asë njerë Gjilani nuk ka hi për të barazuar derbin. Po, në këto është moment, nëse është vetëm një rast, mund të thejme, se gjysëm rast, ato që përmendëm ë, krejt në fond, a i bje që skuadra dështoj të fiton të, dhe të bënd të atlojnë që u... u nuk, nuk mund të atë quaj unës si dështim ose si... Në kuptimin, si, si, në kuptimin e sulmeve, sulmeve, në kuptimin e marjes tripikve, në këtë aspekt, të them, pa, pa kesh kuptim. Mirë tash, edhe, edhe ne, edhe drita, në aspektet e ndryshme, patën probleme, pa. të organizimit të ndryshme, levizit të lejtarve, e ndryshme që, ndo, që ndodhen, janë normale në lojmi, po të vend të vesh gjilaj nuk ka hyrë për të abarazuar, as, as nuk kemi luftuar për të abarazuar, mm. ta shështjetar ajo se ne nështë ta, nuk kemi mundër të dalim në lojnë tonë, nuk kemi mundër të kapim fazën ofanzive në mënyrë më të mirë të, të duhur, ose nuk kemi mundër të dalim me top nga poshtë lartë, që, që për ta, për ta sunua një kundështar. Ato e në dishka tjetër, mi por absolutisht Gjilani nuk e ka pasur sënimin primar barazimin. Synimin mm, okay. Sënimin jonë ka qenë 3 pika, sepse e, derbi Gjilani drita, përveç që, që ka, i ka 3 pikat, ka edhe benefit e tjera. Dhe mëndë, ekipi në mënyrë të menjë është motivohet për ndeshën tjetër, në mënyrë të menjë është motivohet për vazhdimin e kampionatës dhe kjo ka përperici, ka, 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 ka benefite shumë, shumë të mdhaja fitimi i këti derbi përveç, përveç të ripikve. Në derbi, zakonisht, unë sa kam qenë pjesë e derbi për 13 vite rësht, nuk është kalkulu as njarë. Në derbi gjithmonë, pavarësisht kush ka qenë trajnar ose udhetsi e klubeve, dyja ekipeve respektive, është hy me fitu derbin, jo Bele. me kalkulu. Une pash luft të madhe në nga minuta e 10 deri minuta e 30. Qka i mungoj gjilohën? I mungoj konkretizimi e sidomos kriimi i rasteve, ndërtimi i aksioneve, e, korelacioni i reparteve, e, krioj distancë mes futbolistve, që tenton të me imbulu... E, Me i, me i shfrydzu drita e që shpesh i shfrydzu në të shumë mirë duke ndërtu dhe vertikalizu në thëllësi, duke kryu ma shumë raste dhe duke këgëdit nga distanca. Ok, 30, e njësim analizën me, me nëmanin. Shohim oh, videon e, e po. I i ku do ndodhur që kryon të shumë dhe ishte shumë kërkuës në marrëja e topave dhe në ndërtimin e aksioneve. Gjithashtu në fitimin e topave të dytë që është shumë eransi, kur, e ranësi, kur krosonte ose eventualisht dëbohet gjdo top ishte ato jo për me po se du të open dhe me tentu me organizu, duke pasu shpesh për vucaj një cili e, ishte një futbolist sot e, vërtet i i veçant për mu, që me, me veprime individuale, teknike, kryon të edhe, në thëllsi, edhe të në thëllësi, edhe tenton të nga distanca, edhe bënd të atë që vërtet din me bo mirë. Po, Gjilani luajti taktik ishtë mirë, taktikisht mirë duke i bloku kratë e dritës, veç Shabanin dhe Haji Musën, që edhe progni, edhe fiton hajdari, që nuk ishin shumë të dobishëm në fazën ofanzive, këthe eshin mrapa për me i dyfishu futbolistët e ansorët e dritës, që individualisht një kundër njën të papërmbajshëm, të papërmbajshëm veç Shabanin. Nuk i lejo, asme godit nga distanca, asme e, vertikalizun thëllësi për regjen që din me i shfridzu shumë këta topa. Gjilani taktikisht ka lujtë mirë në pjesën defanzive dhe nuk ka leju koridore ose me, me depërtu individualisht. Futbolistët e dritës... Ka, ka pas një, një, një depërtim individual, dhe shojmë depërtimin e blakëqorit. Nga minuta e 30 dherën 25-ën, drita ka kriju shumë ma shumë dhe ka pas lujen në kontrol. Duke tentu dhe duke në dy rastit, duke godit nga distanca, veprimi individual, fantastik i blakëqorit që shikojeni e refleksin e portjerit që shpëton mm. portën dhe është vendimtar. Kujtojmë që përforcimi maj madhe i gjilanit këtë sezon është portjeri, portieri Kolicit që është shumë në disa ndeshje e edhe sot... Si do mos të ndeshje, indali... Vendimtar. Vendim përvoja, përvoja e ti komunikon mirë me, me fazën defanzive të gjilanit i vendos mirë mbrojtjen dhe gjithashtu është një, një pik referuse e referu ekipit ku mas shumë të imbështetën edhe trajneri edhe, edhe bashkëlitarët. Marë në përgjithësi... Gjilani e kryoja të rastin e pa për... minutën e 70 në përmjet një kaq... Një kaq, po, të dashojmë. Më shgënjehu me atë veprimin e ti teknik, e, që ishte shumë i, i nivellit tullt. Kjo rast nuk të vjen në derbi shpesh, të vjen njëherë, shikojni, është dash në shta, ndryshe me ragu, po në shta edhe presion i lojës edhe nga rkesa edhe në shta nuk ka qenë shumë i freskët në atë. Po, në është ta një lojtari i kalibrit e tjilë, i, i, i një sulmusi më rrier, i një regjë ose shabani ose ose progni, ndryshet të ta finalizon të këtë. Edhe Shabani sot nuk është nuk ka shijen ndoshta në elim. Edhe ni karakteristikë nëse në Leo Emanuel shabani prej vitesh luan derbin, 7-8 vite sigurisht, nuk konsiderohet lojtar më i huaj. Derisa te te drita pa Limanin dhe gërbeshin që kanë startu e vetëm ka strati në anën tjetër si lojtarë vendor. kujtojmë që në të kaluam rivalitetin mës shumë të ja kanë shtu futbollistët vendor. Kur kanë luaj futbollistët vendor, ndryshe është luftë edhe në fushën e lojës. Nuk ka ekzistuar rivaliteti vetëm tribuna, ka ekzistuar edhe në fushën ndër skampsat ndryshme që okay. janë evidente. Do të shojmë uh, rastin edhe njerë të, të Nikas, uh, do t'na jap një përgjigje një sufi, zakonisht shka ndodhë në momente tila. Êshtë uh, i sigur të se do të shënoj futbolisti, uh, dëshira më e mode edhe ja humb atë ritmin, shka ndikon në, në momente tila që mos të ajzoj ishte të pak të nëngodist e të, të otin, nuk do të të shëtë shënoj në teme pa tjetër. Në seancës servitore... Mendoj se ushtrohen çdo pozicion dhe në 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 pozicion dhe në në mundësi delikate dhe ti duhet të reagosh shpejt. Mendoj se balancimi dhe ekuilibri i trupit ka qenë jo i mirë, po një lojtar i sulmit në këto raste duhet të di se si të reagoj. Do të thonë, ë uh, saktësisht i e din se cili është veprimi. Aty nuk goditet Një, një goditje vole ka dashë, në tërsa shepë për tjerën i cili ka dal, dhe mundë thjesht thjeshtë me... me A me... Po, pa tjetër, dhe me thonë, ne kishë i qimin e plot, dhe duke e marë parasyshë se në... Ma letë është me fulë kur je unë në karrikë. <laughs> jo, e e ka provodhën fushët jo, nga zbojë, jo, pa tjetër jo, e dimë që jo, e ka provodhën. Po flasë, po flasë se në qëpëse e shepë e kipën që vunë ta në kohën dhe ki vështirësit krimit rastit, pa tjetër ti duhet të jesh 100% i fokusum, edhe ti se nuk pa të ras tjetër sakë gjilohane. Edhe këtu të lem pështypje që këj lojtar në këtë rast, ras, se këj këj ras i, i pastër, në mm. më thonë përbal me për tjerin, pa më vërësisht që drita kryoj rastet të cilat edhe ato të cilën e tha beni për tjeri që ishte, po nuk ishin edhe ato goditje të cilat bënd taj një veprim të jarëzakonshën jar për të shpëtuar. Ishin pak goditje n në në qender, nuk ishim bashkoditje të cilët patë në do një intervenim. Ndërsa në këtë rast, ke rast i pastër. Pa më vërësishë se ordi vrapoj dheri të, dheri të porta për të mbuluar, po më ndaj se... Ajo, në zdi, okay, më më ndrej me dyshu në aftësit e ati lojtare në atë veprën. Oke. Okay. Thjesht, kërt, po. E pashë po, po. edhe veprimet të cilët bënin gjatë gjat fushës, gjatë lojës, po dhe distanca me strepateve, mesi fushës, mëndrej se të, të gjiloni pat një ritëm jash zakonisht tëllë. Fatë kësit nuk kemi gola dhe të shuajmë ato rastë që... qëjtë. Tjetra që du me potencu është, më bo një përshtypje pas që e referve të gjilani të cilët jash zakonisht mirë. Pas një kohë gjatë, po. E menajgjëmë të gjatë. E shenë që vendës. Më se kam bo jash zakonisht një punë të mirë shëqata referve që e kanë leju dhe më ndaj se kjo praktikë Mendoj, kaloj me sukses? Pa tjetër, pa tjetër. ka qenë shumirë. Po, mund po për një përshtypje shumë rrasë... Me qësë se e... nuk mendoj që futbolistët dhe shojmë atë rastin kërë kërkuan penaltinë po, në fond? Unë po flasë në, në derit e ajë rrasëti, apo mund A, al, analizojnë typo, okay, atë rast. Okay, okay, okay. Po, mendoj se lejoj shumë duelet mm. fituara. Mendoj se lejoj gjvillot loja. Nuk ka qenë praktike derbit ma hershëm se uh, gjdo faull, gjdo ndërprejme ka marrë ko, ndërsa ky ka leju. Ndështë ta pak edhe faullat e cilë të tjerët i këshin leju, po unë bu një pështypje edhe unë mendej se e dha një përvejmë jarë zakonisht mirë këta pas që e referën Minuta e ka Minuta e 94, kjo ka qenë momente, duhet pak me këthi kokën beka, me vërrit ma mirë, do duhet shojmë në në play, e, drita ishte komplet në solmë, kjo ka qenë momente, kur ka stërët me kënë është në duel atje? Europa. Në ropën. Në ropën. Okej. Okay. Oke, okay, e, e marrem fillimisht e, mendimin e kapitenit të dritë, të sardit. O, mendoj që s'ko diskotip kjo është penalti, por... Se? Penalti, zepse a i pengon nga mbrapa, a i nuk ka asë një për me largu topin, dërsa e shtyn nga mbrapa dhe ka striot rëzot, sepse për ndryshe... Në fakt strioti... nuk, një, po e mbon, e me, e nuk e shtyn, po e mba, në rëzon, me duket me dua... Me e... gjithë është pak këndi... Nëse nuk do të rëzante, atëherë Kastrioti e kështë shumë të litë për të shënu, sepse ishte gu, gu, gullit brazët. Jo, për tjeri por... ka qenë shumë ofër atje, po shumë... Edhe më interesant, duke... edhe më interesant është fakti që pas këtoj, pas këti rosti nuk në dhasë kornerë, këtu shijet shumë qorë që e, Litori Gjilonit e ka lërgutopin dhe këtu nuk në e pas kornerë. Kjo është me ndoj gabimi i vetëm i referit këtu, sepse në përgjithsi dhiri në këtë minute ka mbojt derbin shumë mirë edhe e, ato që tha trajneri ka leju lujtë të fortë dhe kjo E bënd nërmi shumë më të furt, a dhe rivaliteti rritët. Po më duke që i bët asë shumë presion, sa që e bët të haroj se ishte korner. Nuk ja kujtoj e sensori. Po, ndoshta ishte lëshimi vetëm në të ndishje. Kasrati. Lëshimi vetëm korneri, jo... Jo, korneri, jo, për korner, thë. Korneri ndoshta, për penalti. Jo, nuk përzijem penalti. E do në mendoj si kur ardi, pa diskutim që shpot, kjo është penalti, unë për mendoj pa diskutim që nuk është penalti. Sepse kontakti i pa shqit i me kra, kontaktin e para e merë lejtarin me vetë dhe është duelit dyanshëm dhe përveç saj e, pozit, pozicionimi i Kastriotit ka qenë shumë shum ansor dhe nuk, nuk ka mund të jetë shumë i rëzikë shumë për fort. Dueli e dy nuk mund të jetë kur... Dueli ka qenë e, i vazhduqën, do mund të mbrot, rejt, po. edhe më herët, edhe më herët, parës me më rritë e aksioni, që qaj, që shë shë me kra, Kastriotit, pas taj është dueli dyanshëm Unë në përmendimin të jam është pa diskutim që kjo nuk është penalti, po gabimi me ndoj është bërë, në, ndoshta ka qenë edhe korner, po kornë e gjithësës që ka qenë, por penaltin nuk me ndojë se është, sepse është edhe shumë ansore, dhe më dhe aksionin edhe, edhe po tishtë dueli për penalti, aksionin nuk ka qenë i rëzikshmë. Diana? Uh, unë me ndojë që është një mundësi e mirë për ekipën e dritës, uh, me pas një, uh, dhe më dhe më dhe madhe në ato momente, edhe një përëgaditje pak matë mirë, kështu të sulmit cilin e patën. Edhe nuk është dasht me pru në minutën e në të katër, edhe është me fashtu... Nuk është dasht me prit në atë moment për me pas... Me shënu ma erët. ...momentet të tila, ose se zakonisht na si t'i fëzë cilë të për tjelim, e kemi emocionet të veçanta në momentet kur jemi të tila, si kur kjo që për e shohe. Ko shikohet ndeshin sëtë në shtëpi, e... me familje, me shëshri? Une kam për cilë në shtëpe për shka këta angazhimeve tjera cilat kam pas punës cilën e bëj, ushtrimeve cilat i kam në profesionin cilin jam. Okay. Uh, son të i këni në studio nëse më me tregu paka shumë. Një përfaqësim interesant, unë nuk munde me, me fol në emër të tifozve intelektualet, po jam përfarësu se si tifoze kështu, uh, dhe më thonë, personalisht, dhe ma te për uh, që i ki në studio dy artiste, cilë atë punojnë në fushën e muzikës, Muzikës, edhe jemi rivale në mm në fushën e futbolit, në anën tjetër, dhe më thonë dy në gjyra cilat në ndojnë janë në kuqja dhe kaltërta, po i kemi të bardhen, cilën na kemi shumë mirë kuptim, kemi shumë respekt, bashkëpunojmë me njëri tjetërin, e për du me thonë që kjo është nashta veçanta e këti derbi të anë, më radhës që shuër. Shumë duke që pandemija edhe, edhe mos zhvillimin do shta qoftë në ndo lokal, qoftë në ndo një ndos, mos, ose aty ku ju e zhvillon e ka bërë që ta të rritet rivalitit e nanën sportiv pozitive për shkak se ako ma ka probleme se përket muzikës. A, a ishte penaltia ja? <laughs> <laughs> Me thonë drejtën, unë këtë vetë pras nga ekipi Gjilani, pak më shumë uh, interesim për pretendu për fitore, sepse ka prurje të treja, uh, do me thonë një të talentve, do me thonë vetëm të vendit tonë, por edhe nga të, hu të huajit, që unë e konsideroj një veprim shumë mirë që e kam bo si ekip, dhe pse jo të ashohëm, do shta në tabel të rënditur të parën, të garoj për gara evropiane, <coughs> saj përket gjykimit a është penalti, nuk mund të ajep një përgjigje. Po, jo, do është me lo përgjigje, nëse së është e fështirë. <coughs> unë e këtu, unë e këtu, faktikisht ndështë analistat e gjykojnë më drejtë dhe okay. profesionistët, po në po nuk... e sho që nuk është një penalti. Nuk është penalti? Jo, <coughs> në okay. bas të analizës time. Veka? I <coughs> vetëmi lëshim Ky rast, nëse dëshiron ta përsërisim jo, vazhdimisht, jo, jo, po më duket se mjaftuшем me pa. Ky rast, më mos figuron te minuta 94, do mendoj se ose nëse i shkon rezultati 1-0, por golin me dysh sigures e kish se avancimi i lojës sulmuese pavarësisht se duelat ekzistojnë, po shumë Kastrioti është ndritar shumë me përvojë dhe ditë të shqiptoj këto rastet, dhe ndoshta po të kishen minuta 75, 80 kjo ishtë referu, ndoshta referi, okay. këtu ka do të moj ekulibrin edhe pse, pse, më dejse, më varësish, në më ndëjë se panvarsisht që ndoshtë edhe sekundën e fundit duhet të gjykojët. Po referi duhet dhë me mbojt e kujlibrin në po, loj, jo në po, rezultat me mbojt po, e kujlibrin. Edhe po them, ndoshtë edhe se ka po mirë, ndoshta edhe ishtë doshtë... Panvarsisht, unë po para gjykoja ishte asishtë. Edhe ansori, apo edhe referi i, i pest, mos në ngutët në veprim, mund të merë kohë për kësi veprime, pa më që ne s'kemi varë, po konsultencat mund të jenë edhe në besa ty në edhe të bjeni vendim të duhur. Ishte? Pa më varësit? Penalti? Po, po, penalti. Bene? Une e kom analizu mi në shpe, i e kom pa, po prap në kom mujtë me marë një vendim personalisht. Pa u konsultu me instruktorin e UEFA-s, e, që është instruktori gjukimit në Federatën Suedezet Futbolit, a i ka dhonë verdiktin që nuk është penalti sepse, sepse është kontakti dyanshëm, para se të rëzohet të e kam bajt me kra rapën. Eh, rapën. Unë nuk marrë vesh më shumë se ti, po kur janë kra më kra, shikon ashtu. Nuk më mund të më konë dueli dy anshëm, kura është në mbropa. Regja ishte para, ashtu. Ishte dhungo. maja vancum, me gjithate, ishte para. Kjo është opinioni i, i... Po... instruktorit une... të gjukimit të UEFA-së. Po, në ty, po të përpër, zdo më thonë që e i ditë gjitha. Sigurisht, asë unë jo. instruktor tjetër, UEFA-s të anglisë mund me thonë një vërë. E qartë. <grymë> jo, ne benin <grymë> për po e pysit. <grymë> po, ne jemi, ne jemi po do <grymë> një, me shtu një referendë shumë të fort, që në momentin që do nuk ishte penaltimi o të profesionistëve. Nëse më pytë me emocione, une nuk isha pas qef me konë penalti, se kishë hubë gjilani. Unë jam ma shumë me Gjilani se me dritë. Mos po, në avonë shumë, bene, a i shte ajo. <laughs> unë e mendoj që është dosht me i besu edhe me i besu gjyshtarit këtë rast, okay. sa ajo është Gjilana se dhe zbesoj që ka pas pretendime për njerën apo tjetër. Ja, së pëtëm për tendinë, së pëtëm e... a i shte. Sinqeres, di që themë se së mëj me dhoni një një vlerësim. Oke, okay, kastrati strati e vëdonë me shtu diqka? Unë e prapë pe riceku, nëse e shef filimin e videos, dhe shef filimin e, e, e duelit, Ka si o të Nuk ka duel kra me kra, por e vendos kra unë bi... Sa ketë që derbi në betin në këtë moment. E këtu dueli është i vazhdushëm. Shife, a i vjen dhe më thonë me duel në bilejtarin tonë. Edhe kjo s'mon më kënë penalti. <coughs> ta tash përveç kësaj, unë e për thonë prapë, gjykimi ti ka qenë shumë i dhejtë, përveç duelit, këtu përshjet po që është ndoshta një kant shumë ma ansor dhe nuk është aksion edhe shumë shumë edhe fridhëdhënës në këto momente. O shtë të vëjtë diskutim pashtë. O prapë se prapë, dueli nuk është nuk është bëndës për penalti dhe besoj që është yeah. shkimi drejtë. Kjo është... <laughs> këto që pëshovëm me këto është... Edhe Beni edhe... da me edhe thamë është penalti. Jo, Pani është e drejtë, është e drejtë se sytë nuk shojnë mirë, edhe emocionet apo në gjyrat e klubit dhe ti mbrosh, panvarsisht, Ylberi është djallë shumë korrekt edhe pa që Edhe, edhe ardi të kishë qenë anën tjetër, kishë me qenë relative qa kishë me, me, me deklaru, po unë me se, uh, në me ndaj se në qëfëse shumë i mirë këtë ras ësht, është penalti e pasër. Po, unë e thash e vetë mja që unë nuk a lëdoj të drita të gjilani, po unë e flasë për një kondit cili me shofë ndeshën edhe analizoj, uh, e vetë mja, ka qenë që Ndështë, ndështë, minuta 94 dhe referi, aty nuk ka dashur ti bëjt dikujna dobia po dam, po më ndojë se është dashtë mirët një, një vendim, po vendimi i i cili ka qenë, u më ndojë se është dashtë të referot penalti. Oke, okay, në vazhdem të ashojmë tabelin, tabelin rënditjen pas 6 javësh të Superligës e Kosovës në futbolë, do t'i pysim t'i fuzet, Arta, me ndonë që si vjet tabelen, do t'a kërkojmë jo, jo rezultatet, me gjithës ok, i kemi rezultatet, tonë rezultatet e gjiro së gjasht, ma ndryshoj, s'ka problem. Balkani prin, 6 ndeshje 5 fitore një barazim, 6 ndjet pik, drita 3 fitore dhe një barazim, 10 pik, kjo është renditja, Gjilani është në vendin e 3, një pik më pak se si drita, pasojnë me nga 8 pik, tri skuadra, më pas shtatë trep që atë dhe për pozitën e 7. Ronikeli, Besa, Lapi, pa besuash me pes ndeshe, një barazim katër humbje, sigurisht do të klasin dhe për Lapin. Arta, beson që si vjetë, Gjilani do tjetë në bidritën dhe pse? Vitën e galuar për pikët vëra barta u shpalë drita kampion për shkak të ndeshjeve. Ndërsel të atëve do të kemi katër derbi, ndryshin nga i rëtjera. Beson në fund sezonit drita do të dalë, Gjilani do të dalë në bidritën dhe pse arsujet? Unë e besoj se lojtarët janë të gjilanit këtë vit i shumë me luftarak në fush dhe tjetër. Ma herët theqën për ju mungon dëshira, ndryshuar në uh, jo, një. Jo, të më thonë për sot po flasë dhe okay. arsu Për ndeshën e sot me në regu dhe shumë. Me mungesën e tifazëve, se pa dushim që tifazët janë për të admiru, për tifët që i bojnë, koreografit, ato aktivitetet, gjitha do më thonë në mënyra vullnetare me vetë finansim, dhe kjo pa që do t'jep ja edhe të lojtarët në një emocion krejt ndryshe në aksion të lojës, po une prapë e ripërseris me prurje të reja që i ka po Gjilani shpresoj shumë të jetë e para në tabel dhe të garoj për titullin kampionat evropian. Ardë është më i furt Gjilani, është më i furt drita se me, më ka përzi pa kërkoj falje, <laughs> është më i furt drita si vjetë se si vitin e kaluar. Po mendoj që ka skodër edhe më të mirë sepse kemi bërë disa prurje dhe transferet më të mira mendoj që janë rinovimit e kontratave sepse kemi rrujt bazën e ekipës dhe litarët kërësorët e cilët e kemi bërë të bërën në vitin e kaluar ku jemi shpallë kampion. Do të jemi atë përsëri aty dhe tash me njohim njëri tjetrin edhe më mirë dhe mendoj që kjo është një përparsi për zdoj ekipë e cilë jemi bazën e ekipës për disa vite Mendoj që kjo do të në ndimoj që të përsërisim rrugën e suksesit mm. edhe këtë vetë. I Sufi, ka s'ko atër më të mirë drita si vjetë se si vitin e kaluar? Drita, ato të cilën e thad ardhë është me drit, ka ruajtur atë skeletin e lojtarve dhe ka bo renovimet të cilët i garantën edhe për disa vite këta lojtarë të jenë dhe kur keni grupi cili kryo një harmoni dhe kryo si një familja, atëherë aty është gjysma suksesit dhe duhet shikuar këto këse si do të menagjot edhe, edhe prurjet e reja dhe, dhe grupje se ndoshta në basa viteve drita, drita për hertë par ka një kotin të lojtarve deri në një zetë. Dhe tash aty duhet ditur menagjuar se disa mund të humbin vendin, disa mund të kryojnë formacionin bazë, po edhe Gjilani ka prur shumë. Po, gjithë mund të Gjilani... Gjilani është, besoj që ditë pa pajtojme që është më mirë si vjetë se sezon se e kalumë, po besoj. Gjilani, gjdo vitë bëmë prurje dhe gjithmonë e shumë gjithdo vetë më mirë se sa vitin e kaluar. Pojë gjithmonë pidu të koë në komponimin e ekipës në, në, në ngritjen e cilësis lojes, ritmit dhe gjithmonë shumë që gjith, prapë diçka mungon të gjilani. Unë thash... është problemit tek shtabi teknik më ndonë? Apo tek profili futbolizet? Po dhe që ta... Jo, në, flas, që ta dëshifrojmë problemit. Pasisht, flasë se... se me qëfar kontingenti litarve ka, në qëfëse dalmi me emna është një ekip e tërë që ndoshta ta gjdo ekip kishin pas dëshirë të kjena ta litarë, po, kure shumë i në mrena se që ka prodhëm për ato 90 minuta, pa se edhe ka rezultate pozitive, atërë është e vakt ajo. Po, ndoshta kërkesat e trenerit jo në asim njëre të lojës dhe duhet pranuar, dhe më thonë, si cili ekip praktikon filozofin pa më Po, në mund të them që Gjilani që ndronë njërë mirë, dhe kjo është e mira e këtë dy ekipeve, edhe ekipeve tjera të cilët pretendojnë për kreun e tabelis, për shkak se... Gjilani Kemin, e mbali edhe Balkanin. Po, edhe Prishtina ta shka po disa përforsime, cilë është në një nivel, dhe këtu është pikrisht ana uh, pozitive, se do tjetë një kampionat i stër munduar të mërkure, të djele të mërkure. Mm. Dhe këtu ajo ekipe cila ka grupin e litarë dhe mund të bëjë një loj rotacioni në kualitet dhe në prindeshë në ndeshë ajo dhe të qëndronë më mirë. Ato ekipe të cila do të luajnë me një një mdheqë dhe do të kënë lodhe se e shofë tash drita luajti të mërkurën, luajnë të mërkurën të, të, të djelen, luan të mërkurën, prap të djelen, mbërënda 10 ditë më duke të bjënë 4 ndeshë, kështu që është në garkes. Dhe ajo ekipe cila ka, po themë, mundësine e, e rotacionit, ajo dhe të ketë përparsin. E këtu, është mirë Drita, është Gjilani, është Prishtina, është Balkani, këto ekipet të cilat kanë kontingent. Përse është drita. drita ka me rujt, filozofinë e saj, dim që është përfasusja ma e mirë që në ne kemi pas në arenë ndërkomtare, një prej klubeve të vetme, do të thotë që rëna ka prezentu edhe në arenë ndërkomtare, e kam bri në fazën e tretë e Europa Ligës, e, që ishte ndeshja e fundi, dhe më thonë, kërë humbi kunder e, Legja Varshavës, 2-0, edhe mba në curin e saj, ku ishte, dhe me thonë, ndeshje të cilat i kishte pa humbje, gjithsej 31 ndeshje. Unë besoj që ka me rujtë këtë rritëm, pa marë parasysh që dhe të të e cakëm edhe nga rkesën, cilin ata e kanë edhe në e, paracitjet e tyne, po besoj që kjo nuk ka me i pengu që ata me, me rujt dinamizmin që në kanë dhe përfaqësimin sa matë mirë. E më të rëzikë shumë se kur gjilonin si vjetë? Unë gjithmonë. <laughs> Prej dritës, po. <laughs> Nëse flasim në derbin... Shumë, shumë më i fort Gjilani dhe uh, ndjenit rezikuar si vjetë nga Skifterët? Uh, jo, unë nuk mendoj ashtu, do shta si tifoze e, e, e intelektualve dhe dritës e, e, e këti klubi cili nuk nga ka shgënyu jas njerë, por na gjithmonë jemi konë edhe në korat matë fështira dhe kur nuk i kam pas paracitit matë mira, thjesht e, e kemi një dashni jashtë zakonisht shumë të madhen da i këti klubit edhe thjesht jetoj me qatë dashni cilin e kemi edhe përkrahim nëse cilin moment të paracitjeve. Nuk mendoj që e, neve në rizikon kjo ana e klubit të Gjilonit, për kundraze, na prap kemi... Uh, edhe si vjetë ju të do t'jeni mbi Gjilonit, tuva? Kënarësi, sepse është derbi lokal, edhe është derbi Ana Muravës uh, me një shtrirje shumë të gjanë, që të në në barë shqiptarin. Edhe për njëve është krenari, dhe më thonë edhe kur Gjiloni fillon me, me uforcu, ose me pas arritje që e indikojnë në ndoshtë ekipës e dritës që me qenë sa matë pregaditën... Do një futbolisht i vjet? si vjetë? Uh, nuk, ja, nuk i kom pas kështu të veçantë, se zakonisht krete ka një paracitje shumë të mirë në fush, edhe nuk i kom... Ja, ata që rrinë bankinë zakonisht preferum. nuk janë preferum, ata që luajnë më shumë... Ardiane u këthy pas një lëndimis, përse për për, që e kështë zhjithë si vjetë. Kapitën preferuar kapitën të e <laughs> oh, kështë. Që... Kemi dytë kërta, kemi... do të avesash? Ka kemi kapitën E kam edhe ofër, edhe ashtu kështu e kam ofër edhe për okay. mu është kapitën ma i majve që Oke, oke, a vëndon një tjetër? Uh, edhe unë përshëndrojt të kapitanët, <laughs> po nuk i lo kësha së lejtarën. Oke. Do t'i pyësim kapitanët, Limani, si ke parë formën e Balkanit? do të tek Balkani dhe ndishe që është gjithë ndishe e fundit. Me thënë drejtën, unë jëmë që ditë me skodrën e Balkonit, sepse nëse është shqu skodrë e Balkonit për diçka vitin e kalium, është e, ka qenë treshe e sulmi, sepse e, ka qenë një treshe e pandalshme, Topolli, e blend Baftiu dhe orber Hoxha, ndërse nërsa pikresht në këtë vetë, ata nuk e kanë nga treshe dhe po shkëllqenj edhe më shumë. Skodrë e Balkonit tani më është... Toko tani! Dako tani është në top form. Ka shënu gola më shumë se gjithë dosko atër tjetër në Super League. Po, është në, në, në super form edhe po të regon që edhe ndoshta e meritan edhe ftesën e komptarës. Mirë po, e tërë skuadra Balkonit është shumë kualitative dhe mduke që këtë vetë është pak më e pjekër si ekip, sepse tani po i fitan ndeshit edhe si misafer dhe po e zhvillan atë lojnë e vetë, filozofinë e vet edhe në ndeshit si misafer, sepse vjetë e kemi parë që më e fort ka qenë vendas, ndërsa misafer ka ngecë edhe me skuadra të vogla kushtimisht nëse i quajmë dhe si vjetë e ka bërë këtë dalem duke, duke të reguar ndeshjet të, të mdoj adhe në ndeshjet si misafer. Kastrati është të vjen kesh, Të vjen kesh, Normal që së vjen kesh, të shë është një fotbullis që në ka shumë gola, por të vjen kesh faktit që dago është nga Gjilihani edhe nuk luan në asë njërën skuadrë. Për kundë razë i mu më vjenë mirë që ka shënu ka shumë gola, por dhe më vjenë mirë që si ka shënu po si Gjilani. <laughs> shak jo, Gjilani nuk mundi. Se kina dhonë atë mundësi. Po është është vërtet për të përshëndetur dhe për të për të shikuar ndoshta nga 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 përfaqësuesja edhe e Kosovës, Milindaku për ecurinë e tij. Nuk e fshej as pak kur e pyetëm momentin që, që luajti në 21, po pa kraha por do të luaj për patjetër. Për ecurinë e tij që po e ka po po e ka në kampionat dhe dhe pikërisht mendoj që aty aty edhe kemi nevojë. Duhet të thoj masë vesh. Mendoj që po, unë mendoj që po. Besoj që po kemi probleme aty dhe, të të, aty dhe mendoj dhe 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 që duhet të uar sa i përket Ballkanit përgjithësi, Mendoj se treneri për keme i ceku këto, këto ekipe që kanë fond dhe kontingent të lejtarve dhe besoj që Balkani hynë në mesin atyre ekipe që kanë kontingent lejtarve dhe për një pozit mund të karun lirish 2-3 lejtar me, me, me kapacitetet të njëta. Dhe kjo e bë një ekip shumë më të forë, sepse ekipen ekipën e qonë ma naltë pikrisht banka, është, është ajo që e motivonë ekipën të esë për para, e motivonë ekipën të vëpërra parë, që gjithë samat mirë, sepse gjithmonë është presioni nga mbrapa, nga, nga banka vjen presioni që ekipa të hecë sa më fort për para. Dhe besoj që Balkani është mesin atyre ekipe që kanë kontingentin e lejtarëve dhe kjo është një, një pozitivitet i madhë për Balkanin. Pa, tjet, pa, tjet, pa tjetër, pa tjetër para... do të shojnë vazhdimësi gullat e kësa ndeshje, por sigurisht do të nalmi e, tek penaltia dhe ajo penalti që nuk o dhasht për full shumë, do të lasim sigurisht me, me trenirin Sufi dhe me Arbenin, por, por e pës Dianën në një farforme nuk logarite shumë rivalet dhej Gjilanin në garë për titull, cilë është komenti për Balkanin që tani është dhe mbiu në tabel. Uh, nuk e di, besoj që ka e ekipa e... Më vonë do të lasim për penaltinë? Po, pa tjetër, um, se më duke që të habiti video. Jo, po mendoj që dhe thët kemi me mri edhe atë fazë, nuk e di për Balkanin dhe sa ka me pas rezultat të mirë edhe paracitje për me mbajt vendin cilin e ka në tabel, po unë po uroj që drita ka me mri sa ma shpejt edhe me me fitu pikët e dura dhe fitoret cilat ka me mri. Emi edhe dy ndeshje më pak më starojmë, se tjetër, nëse i fitojmë ato dy ndeshje, do të jemi të barabartë me balkonin. Sakt, sakt. Po pikresht, javën që vjen do të lujmë këndër balkonin dhe do të ashojmë, do të imosim forët. <laughs> Arta, një komend për balkonin e surin? Uh, Unë prapë nuk do të heqja uh, dëshirën time që uh, gjilani, tjë, gjilani, nuk dyshojmë. <laughs> gjilani, gjithësëse, më qeshëm këtë vetë e para në list. Ok, të shojmë. Nëse më këtu të drita, është ësht model... Si, si klub, drit, për fundu me drita, do të lasim për klute, se gjithë mund për në mbisin skuadra tjera. O, tjera për menagjimin e grupit dhe vazhdimësis në hierarkinu dhe heqëse, dhe që është në këtë drejtim shumë nivel. Balkonin, unë e për... këmë thonë që edhe në parafilimit edicionit Superligës këtë vetë që është top favoriti në bazë prurjeve që ka bu, drita dhe gjilani, këto trija i kompotensu dhe po shiet që janë trijat në vendin e parë, duke u dhe me ta... Kjasim të... konkret, du të shojmë po mjet, penaltia, e, e, për mu, kur e doku e realizon një mdhjetë mjetërshin, kështë momenti. Êshtë minuta e njëzët e... është penaltia për Balkani. Minuta 8, të të djetë e një. Dhe duhet të... Spari penaltia e e pa akordume në daj arbris, kur ka qenë rezultatin një me zero. E, për mu, personalisht, ajo është penalti e pastër, sepse nuk është qëlimi i prekazit me ndalë me marë të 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 Kjo është penaltia e fitu për Balkani. Kjo është penaltia e dytë për Balkani. Edhe për kjo është penalti, është një mos komunikimi i, i lojtarit fundit me portjerin. Portjeri shkoni del, ndalet, dhe i pare e arrin topin e, Zeka, Zeka që me zhuarësin e ti, e arrin topin dhe kërkon kontaktin me portjerin i cili është njës është ndalë dhe ka tentu me i kontaktit, por me gjithat ka pas kontakt dhe është... Ja tjetra. Pol. Këtu është rezultati një me zero, shikojni, mirë, fil, filon dueli jashtë vijës 16 mëtë metrëshit, kontakti fizik që nuk është për qëllim topi, po është kundrështari për me pengu, shikojnë e hubë drejtë A ka qenë penalti? Penalti penalti e pastër. Nuk diskutohet. Për mu është okay. penalti, thash që më konsultu me profesionistët okay. evropian. Okay. Jo, të rëndomët. Kjo okay. është penalti. Beka? Uh, rasti por, akardimi, i parë, më mos të i akordimi akërdimi i penaltis atatë të cilën pëthut në dajarë brisë është një duel, po më dhejse është një duel i letë ku uh, prekazi bën një shtytje për aqësa të humbë e kujlibrin. I kemi në këtu lojtarë të cilit luj në, në, në repartin brojtës dhe zgjuarësia uh, për mështë ardër dherit e ekwilibri dhe për të humbër nga balansi lojtarin vë një prekje cila gjithmon lejohët dhe mendoj se këtë ka qenë pakje. Mendojnë këto të fituar që u akordua penalti? Nërsa kjo, kjo momenti që... na ndrunë pra. Po, gjithmon i pët përparsi lojës <coughs> uh, ofanës sulmuse. Në këtë rast, uh, Balkani uh, zeka Prek topin para portjerit Sa? dhe vënohet portjerit. Kominti që prek topin dhe del, këtë tokin dhe kërëtan. Kjo, penalti është. Kjo. Dhe kjo thash, kjo është një, një, një është preke e letë. Së gjotje, nuk n... e te për të durës, në mendoj. Së mund të them që është penalti. Kjo këtë bëjë dhe me karakterin e, e një trajnirës e futbolisi. Ja, Ata që dëshirojnë më shumë duel, dhe thujnë që nuk është Mende penalti. Lejon këto pak shtyrje të cilat humbin balansin e lojtarit. Nuk është, po në këtë ndërhyrje, lojtarit bie përmi lojtarin e arbris, atëherë është një penalti. Të më thonë, momentin që delë para topit dhe prekazit bie, po, po qëllimi po prekazit se përmendi bjeni, qëllimin, A qenë topi, a nuk jo, kështë e mundësit të rrinde. Lëjtarin vetëm të alargon prej, prej balansit, dhe më thonë mështë ketë ket kontrol të topit të, të mirë, kështë që për mu, arpë, okay. nuk Art. kështë që atë qujtë penalti. Unë mendoj që... N... Zakonisht i kursin futbolistët, nëse nuk do në me dhonë mendim, nëse jo, jo. gjukim, pa tjetër që të... Nështë jo, mendim personale, nuk do të që kom drejt, jo, po Jo, ka se... shpesh që nuk duan tjapin në verdikt, ose mendim për jo. e, ndarin e drecis. Mendoj që zgjatja maksimale edur, penaltis, e durës gjithmonë është penalti, sepse në këtë rast e, nuk ka pas asë një gjos që ajta ta marrë topin, dhe kjo mendoj që është penalti, sepse zgjatja është maksimale e po, si durës. A janë penaltia, si janë nuk isha dashtë edhe me diskutu, ja, me ndime referit edhe shë... Por si rast është shqie që të të dyjat ka kontakt. Okej, okay, e kemi edhe një tjetër, është video nëmër 8 ndijet, do të ashojmë edhe këtë, do të të edhe për këtë video, regjia do të naja për pak sekunda, Apo jo, këtë ka qenë momenti më hershëm. Okej, okay, okej, okay, këtë ka qenë momenti më hershëm. Uh, goli Ermal Krasnicit, si të duk? Mjeshtëror. Një, një gol jashtë zakonisht mirë i, i realizumë, një goditje e, e menduar në atë kondin e, e, e majtë të përtjerit, po mund të them që Balkoni të regoj një karakter jashtë zakonisht fort, edhe të regoj që është një ekip pretendente në këtë ndeshë, se po të këthesh rezultati në, në dyherë, dhe tyre, tyre. kjo është një ekip e cila e cila duhet duhet pasur, po më dhej frikën gjithë. Edhe vetë pozita, edhe pse unë në fillim kam thonë që nuk është absolut, po në bazë këtyne deshjeve, Balkani të regon edhe që ka kryu edhe një loj pjekurie, mm -hmm. ka të reguar që ditë menagjëj në këto situata, me një kundështar të fështirë si, si Gjilani luajt Luajti barazë. Ndërsa këta kundështar të tjerë, i mundi të gjithë, dhe mbetet e shiet tash ka më zgabofsh edhe dy në Markur. me dritën dhe me Prishtinën se si do të del. Po në përgjithësi u mendoj se në këtë ndeshje të regoj karakter. Edhe këndur një arbris, e cila u mendoj se është duke bo kampionatin mjaft interesant. Absolut, absolutisht po, e, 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 ishim duke volë për golat e bukur një tile realizoi të jash zakon shumë edhe Almir Kruezio, sigurisht të rezijat dhe në jap, do të komentu me atëme me bjene ka të qenë një gol jash zakonisht mirë. Kruezio? Nëse ka më nësi edhe njerë, ju lutem. Êshtë po, një lejtari cili vazhdimisht ka, ka, ka paracitjet mirë, është një lejtari cili nuk, nuk ka emër edhe nuk ka prit, po më dhejë se do tjetë një lejtari që delnë si përfaqe. Në këso rastësh, se cili futbolist, e, duhet vetë vetio pësi që kishë mu përgadit, kur del në situatat të tila, me që e vendosë ndeshen. Hmm. Po që se një kaqë do të kishtë të qëtësin e tila, do të vendosë të ndeshen shambull, po supozojmë, po. sepse ka pasë në ndekohë. Vë mjeshtror mje shtrorë, edhe i gollit futbolistit Balkanit Krasnici, edhe kë, janë po teza cilët jo të gjithë futbolistit mund të bëjnë. Mund të bëjnë, mund të bëjnë, kur, kur po themi nëse dikush do të mund të bëjnë apo ju. Mund të bëjnë shumë skuadra të që bëjnë Balkani të kthejë rezultatin dërë, Në të mirë të vetë? Ndo shta këto ekipet kipet që përpërbënkë. Po është që në Kosovë që arin të bëjnë një... Trita Gjilani, Prishtina, Balkani. Jo në fërsësht me cilësi të njeta. Mirë për po futbolin që e e demonstron Balkani është vërtet unik. Se dalë se sepse tunikë. në aspektin individual në cilësi e bëjnë dalimin dhe ka disa futbolist, 5-6 e më tepër që janë të një velit në bime satarë dhe pikërësht me veprimet e tyre individuale e vendosin deshen, si qishte e rasti me Vlan Zekës, që hyri me asist dhe penalti e ndryshoj redhen e ndeshes, gjithashtu kë golli mjeshtror, golli mjeshtror i Krasnicit, që nga, nga vendi, klasën okay. dhe portjerin Ka të bëj, ka të bëj... Isufi, pëse këto veçanë... Puna, puna i... e trenerit, mësë a, po a, dalohet Balkani nga skuadrat të tjera... Ata menagjohen nga trenerit dhe, dhe, dhe nuk pe i bëjnë nga bimet dhe dhe që i ka bëjnë në Isufi, a që dalohet shumë loja Balkanit me skuadrat tjera, përfshi dhe dritën e gjilani, këtë ras që i përmendi bini. Be, uh, dhe gjë, si cela, edhe vitin e kaluar... Vlasin po, vesh për këto ndeshjet, vesh për këto sezon. Jo, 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 drita vjet u shpall kampion me një lojt pjekun, jo me futbol të bukur. Do më thonë, si cila përcakton njërën se si do të arri në moje. O është diska tjetër, të thash, prej vitit ka lu në tash ka kryu pjekuri. Përvoj. E kjo neve nga që me po një futbol të bukur, mullë pra në televizorit, dhe kjo normal që merit ata lojtarë po dikush i fut ata lojtarë dhe kërkesat i përcakton vetë treneri. Kështu që është një Balkani cili të jep knatësi, është një balkan i cili më ndojë se lu një futbol total, mm. pa mbrojtje, është një futbol më shumë aplikohet loja ofanzive, kështu që nga njëherë prap len koridore. Po, pëlqen loja balkanit? Pa tjetër, pa tjetër në zdiku në si pëlqen. Po okay. këtu është dalimi që në, në ndeshje direkte me një ekipe cila është e fort, ka një një disiplin të lojës, edhe merë një rezultat me një, me një autobus, mm. atëherë Do më për... thonë, ke përcaktu të targetin këndër një Balkanit. Ras konkret ishte me Gjilani, nuk shënuan. Po. Dhe kjo është, o, unë më se Balkani, Balkani edhe vetë lejtarët e cilët i ka zgjedh, i ka zgjedh për atë njërë të lojës. Për të avancuar lojën, lojën... Ofanzinë. Oke, flasim për, okay, për, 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 për uh, 389 dhe ndeshjen uh, e Ferronikelit, Klodian Duroj është bashkuar Superligës. Uh, si të duk debutimi ti në vrejte në ndryshim një ndryshem diçka tek Veronikli? Ndo se ka pas të ko, dy avë dit, mu më pëlqej, mu më pëlqej afrimi i cili dhat atë deklaratët cili e tha du t'jap ko ati të njeri i cili vjen për me pas e kipën afer veti mm. dhe u shtregu një njeri jashtë zakonisht i madhë dhe për atë sa bëni, mbetet të shjetë. Nuk është ndonjë një përcaktu s'kjo ndeshje, po më dojë se ndeshët të cilat jenë në vazhdim, do të ashumit se apo ka qenë zxedhe e mirë, apo jo, pa po në vazhësisht që Fernikeli hynë në mesin e këtyne ekipeve, pa në vazhësisht që kam betë pak mbra pa me pikë, po më dojë se ka një ekipë të cilësore. Sa në nërësi trenerën nga Shqipëria, apo jo? Se po të po ashtë, unë nësë qëmë prej ati pozicionit se unë gjithë i kam kolegë, është mirë kur, kur vinë dhe shohin se ka kualitet, e patëm edhe, edhe pënishin rritori përfacusës, si cili tha që... Po, e, është befasu për të mirë. Jo më befasu me qëfar kualiteti, dhe më thonë, neve na shojnë ndryshe, po kur vinë këtu e shojnë që ka kualitet, ka, ka ekip, ka ka e, organizim të mirë të ekipeve, kështë që më më ndëjë se është është në cita jenë ata aty këtu ku janë në Kosovë, se drejtë me thonë, dalon, dalon qëtësia të cilën e kanë trenera nga Shqipëria atje dhe dhe në Kosovë. Më ndoj se presioni është zero këtu ndaj një trenerit, të gjithë trenerat në Kosovë i kanë duar të lira për që farë do të që të vendosin. Sa i përket skuadrave, Tripsa 89 dhe Feronike lije, janë brenda objektivit, duket se për Feronike lije këtës... është pritur më shumë në fillim të sezonit. Më ndoj se kanë betë largë, Tripsa 89 nuk është në nat në, në, në vazhdimësi të mirë, ka shumë disbalanse në, në prej ndeshës ndeshje. Ferroni Kjeli, po them, edhe me këtë barazin, ka betë jashtë se ekipet si, si Balkani dhe Drita apo Gjilani dhe Prishtina tash vetë se kanë kryu një një distancë dhe kur të shumë i që edhe tri herë do, akon, herë do të akonë, atëherë do tjetë e vështirë. Hmm. Fjala kryesore, më ndaj se do tjetë uh, Balkani, Drita, Prishtina me këto tri përfërsimet ka botash një grupë edhe më të fort, ka ngrit kualitetin më së them për 50%, edhe Gjilani është, po të Gjilani po them, duhet ndoshta pa ko se ka një ekipet cila gjithmon përndryshën, gjithmon përbin 3-4 lejtar, pastaj duhet ko dhe ata në adaptim edhe në kërkesa trenerit. Bene, se përket Prishtinës, uh, o të gjonë shënoj i hetrek uh, dhe uh, po beson se dal nga dal futbolisët e Prishtinës janë duke u përshtatur apo ndoshta. Nuk është tregues uh, në real kundërshtari besa në këtë ras që unë poshtë ka dhe besës se cilin ndoshta prej ekipeve pretendente për titull do t'ja bëj këto gola, sepse janë inferior në cilësi dhe absolutisht dorzohen para ekipeve që janë shumë cilësore e që vreje dukshëm. Me gjo se vetë mja besa, me gjo se lopi është më ketë se ta. E, po, pa tjetër, lapi nga ka shgënyu të gjithve, të gjithve, edhe optimistët edhe pesimistët matë mëlaj, kështu që, për shambull, këto gola që i pranën besa, nuk i pranën Balkani ose Gjilani ose Drita. Se? Sepse është papërvoja e futbolizve, pozicionimi totalisht shiet që ka problemet të mdhaja në vendosit, për po, mos të harëm që janë futbolist disa shumë të ri junior. njërë. Kështu që këto janë normale, po përvojën do të abënë këta, këta tri me ko, e cila do t'ju kushtoj sigurisht në, në e, pozicionimin fund tabeles, derin fund vitit, dhe nështë ta do t'jetë kundrështari letë dhe se cila prej ekipeve mu rehabilitu, e që është gënjusën është ta për rajonin e pejës që besat jetë nivell të tilë. Prishtina ka shumë cilësi, Balkani, Drita dhe Gjilani, dhe për mendimin tim do tjenë ekipet pretendente për titull, po mos harrojmë që këto katër ekipet e, e krejot tabeles do do të jenë objektiva të tyre vetëm nëse nuk lëshojnë pikë me ekipet e vogla dhe nuk humbin me rivalet e drejtë për drejtë. Balkani ka humbë pranverë me ekipet e vogla pikat dhe ka humbë titullën e kampionit. Për sa drita po nuk ka gabu... Për deri Po, po, për drita pa nuk kem... ka gabu e nën e vogla, lojë resht, urna? Dhe pse Kto pa kemi nuk... ekipet vogla... Se kemi nga të më sepse vaj. nga pretendime dalojnë. Kemi të gjitha, përthuaj se jashtë katërshës, Lapi, Drenica, Trepqat e Besa, të gjitha janë ma inferiore në raport me këtë katërshën e parë dhe absolutisht nuk kanë pretendime për kreun e tabelës se nuk kanë cilësi, nuk kanë organizim. Dheri sa këto katër të parat, në dërmjet veti do të vendosin duelet direkte dhe sidomos nëse nuk humbasin pik në raport me ekipet. Dhe sënë do tjetë ndryshe Prishtina nga ajo Prishtine do atëkot? Prishtina luan të gjitha kartat në Otogjon dhe pritë në gula... Kjo është me reskë? pritet gollat e absolutisht. Okay, ekipet e mdha e blokojnë gjonin okay, në, pa problem. Të okay, do të lasim pa tjetër edhe për lapin që më poshtë nga drenica. Isufi, kështë problemet e lapi? Bo, problemi është shumë i që është në fund të abilis me një pikë edhe pse mbrenda për mbrenda ka shumë kvalitet ka djemë të rritë të cilët kemi pa po, jenë përfacu se unisteni, të ne, kemi shdredhe në dërlitartë më të mirë i cili këto dhe të vitet e fundit. Velio. Kemi Velio, kemi Drizi, po më bënë se diçka është duke munguar aty, se qka, edhe pse të gjitha pregaditje të mëndoj se i bëhen asaj ekipës, kemi parë edhe shtap teknik, edhe thirjet, edhe investimet prej vitnit vetë, vit, edhe kërkesat, edhe... edhe po, shumë i që nuk kanë rezultate. Nuk kanë rezultate dhe kjo, kjo nuk, është, nuk është e mirë, përshkak se kur të hysh në kësi, kriza është është fështirë, tani duhet ko të rehabilitosh, dhe resa ekipe tjera janë shumë formë mirë dhe pastaj gjithë shka shko në regull. Lapi, më dojë se do të ketë vështirë dhe shumë edhe, edhe në këndesh që ka pasë raste, po këto raste ka në tregu që pozita dhe edhe presioni për të fituar në deshën nuk i qeti, para para në dë rastit për finalizim, kështu që, po thëmë, është, është skeptike gjendja tyre. Beni, komente për lapin, kështë problemi? pa dasht me mhu fitoren e drenicës, absolutisht. Ona jëmë befasu, sinqerisht, për mu është befasia krejt të në gjasht gjirove, me fitu drenicë, andaj një lapi të super përforcuar, me një lojtarë si që është januzi, që rendimenti i ti është i barabartë me zero. Ku është problemi? Në futbol, kur fillojnë ndryshimet, fillojnë nga shtabit teknikë. Nëse duhet me bu ndryshime, duhet të shtabit teknik i pari që ndonjë Person që ndo një tjetër skuadrë me këto rezultate do të mbante një trajner i cili nuk është edhe investitor? Trajneri, unë nuk besoj. Okay. E, në gjilan ose në dritë, këto... Nuk do të shëndron në bankë? As njëherë, kush do të kush që tjetë, as njëherë. Këtu jemi gjithë nga, nga gjilane që njëtë që jemi qytet okay, i futbolit, okay. as një trajnerë nuk do të dëroj e ka gjatë. Kush do të që tjetë? Problemin në Sigurisht që Kse? po. Se? Ata e din mas miri. Ne okay. që apëshojm, loja nuk prodhën cilësi, nuk prodhën raste, nuk prodhën gola, Rezultate s'ka. Për rezultatet, fajtori kryesor është trajneri, as një prej futbolizve. Ok, fa ndirit shumë. Ka që këshem për pjesën e parë, shpresojmë të kemi më shpesh, do të kemi, në fakt më shpesh, kampionatit mund të mundësën të anisë që katër hertë për balën drita edhe gjilani, kështu që do të shqeme më shpesh, fa ndirit shumë.